askush në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë nuk meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut. Allahu është një i vetëm dhe nuk ka shok. Sikur që dëshmojmë se Muhamedi është robi dhe i dërguar i tij i fundit, cilin Allahu te bareke ve teala e dërgoi paç dhe mëshirë për botën e madhe. Dashu gjithë, thot Allahu te bareke ve teala në Kur'an famat, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yaftar. Dhe Zoti yt krijon çfarë të doj dhe prej saj përzjedh atë që do. Allahu te bareke ve teala ka krijuar njerëzimin. Prej njerëzimit ka përzjedh pejgamber. Prej pejgamberve ka përzjedh 15 të dalluarit ulul azmin. E prej tyre ka përzjedh Muhammedin alayhi salatu wassalam. Allahu te bareke ve teala prej ditëve të javës ka përzjedh ditën e xumat. Prej muajve të vitit ka përzjedh muajin Ramazan. Për krahas muajit Ramazan Allahu te bareke ve teala ka përzjedh edhe 4 muaj të tjerë, cilët në terminologjinë fetare njihen si muaj e shenjtë. Dhe ne, ndëruar vëzër, jemi në njërin prej këtyre muajve të shenjtë. Allahu xhellahu ala në Kur'anin famat ka thënë: Inna iddat ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal-ardha minha arba'atun hurum. Ditën kur Allahu xhellahu ala e ka kriju qiellin edhe tokën, ka caktuar në librin e tij që numri i muajve të vitit me qenë 12, minha arba'atun hurum, prej cilve 4 muaj janë të shenjtë. Hurum janë të shenjtë. Këta muaj janë muaj i Rajab, në cilin ne jemi, është muaj i Dhulqa'dah, është muaj i Dhulhijjah, edhe është muaj i Muharram. Në ruar dozër, është karakteristik e këtyre muajve të shenjtë, janë të shenjtë, janë të ndaluar, për shkak se ndalohet lufta në këta 4 muaj. Ndalohet konflikti në këta 4 muaj. Muaji Rajab, me përkthyer gjuhën shqipe, i vjen muaji në cilin arabët, shtizave me cilat kanë luftuar, nuk kanë mbajtur armë me cilat i kemi sot, u kanë hequr maja. Në tëtë momentin që e ka rjek majën për një shtizën, është në nënkuptu se ma me atë shtizë nuk mundet me mbytë askën. Muaje Dhulqa'dah është muaje i ulljes. Arabët janë ullë në kafshët e tyre, edhe kjo ka qenë një simbolik që ata nuk ka luftuar. Muaje Dhulhijjah është muaje i kryerjes së haxhit. Pra kur e kanë një adhurim e cilin duhet të merren, edhe që duhet detyrimisht që të zhvishen prej procedurave cilat janë normale dhe të rëndon të njëtën tonë, pra prej rrobave, prej detyrimeve tjera, dveshen i heramin, veshen që është fetare. Edhe muaj i Muharrem, që me përty në gjuhën tonë, i bjen muaj i ndaluar, pra muaj i në cilin ndaluat të lufta. Muaj i Rajab në cilin jemi, është i ndarë prej muajve tjerë, për arsye se e kemi pasaj muaj i Shaban, e kemi muaj i Ramazan, e pas muaj i Ramazan dhe muaj i Shawal, vjen Dhulqa'dah edhe vjen Dhulhijjah e pastaj edhe muaji Muharram. Ne me lejnë Allahu te bareke ve teala sot kemi me undal në domethënien dhe simbolikën e këtyre muajve, për pa se sa të pabaza, sa të pavërteta janë ato akuzat që neve muslimanve në akuzojnë për terrorizëm, për vrasje, për gjak, do të mundohem me lejnë Allah në gjellë ola, duke ju referu këti muaj në cilin jenë, edhe karakteristikave muajve tjerë që janë muaj të shenë, nëzirën disa prej mësimeve shumë të nësishme. E para, në ruar plasër, Islami është kundër luftës. Islami nuk e ka luftën që atëm. Gjihadi, edhe pse është pjesë e Islami, është pjesë shumë më rëndësi, është pjesë qërësore, me gjithatë, nuk është qëllim. Gjihadi është mjet. Allahu xhellahu ala e ka bërë si një mjet me cilin njerëzit
largohen nga ibadeti i njerëzve në ibadetin e Zotit njerëzve. Pra, është çlirim prej tiranisë, prej dhunës së njerëzve ndaj njerëzve, edhe me pranu fenë e Zotit të njerëzve. Për këtë qëllim tek ne në Islam, paqja mbetet qëllimi kryesor. Madje Allahu te barekehu te ala na ka treguar në Kur'an se në qovë se ne jemi duke luftu, edhe fitorja është në anën tonë. Nërsa pare tjetër, gjatë luftës, kur e shesë është duke humë, edhe të bën një ofertë për një marrëveshje, me ndalë luftën, Allahu te barekehu te ala në ka urdhëruar që ne me ndalë luftën. Ka thonë, wa in janahu lis-silmi fajnah laha. Në qovë se të ofrojnë marrëveshje, në qovë se të ofrojnë paqë, në qovë se thojnë ndalë luftën, ndalë luftën. A nuk ka paqë, pse? Për arsye se qëllimi jonë nuk është me i dhrar njerëzit, nuk është me i mbyt njerëzit. Në luftë nuk shkojmë për hakmarrje personale. Në luftë nuk shkojmë mbyt askënd. Pse ai nuk ka bërë shumë, pse ai nuk ka shohë mu, pse ai nuk ka ofenduar mu. Na shkojmë luftën vetare për me ngrit fjalën e Allahut te barekehu te ala, për me përhap fenë Allahut xhallahu ala, edhe për me kthy pushtetin e Allahut xhallahu ala. Pra që jo njeriu me pas dhunë pushtet mbi njeriu. Kjo ishte e parë. E dyta, ndërruar vëzër, në këta muaj të shenjë, ne muslimanët përkujtojmë nevojën e luftimit të një armikut tjetër. Pra, nëse ndalohet luftimi i armikut njëri, në këta muaj, ndërruar vëzër, lidhësohet luftimi i armikut që quhet nefs. Smira, inati, gjelozia, hasedi, e keqja, në këta muaj, ndërruar vëzër, lidhësohet lufta kundër ti armikut të brendshëm, kundër nefse, kundër keqës. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka treguar se ne duhet që ta mundim të keqen, ne duhet që ta mundim smirën. Besimtari është besimtar i mirë, atëherë kur ja dëshiron vëllait të tij atë që e do për veten. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka treguar se për sëmëria ajo figura komplete e besimtarit të mirë nuk do të mund të arrijë përderisa nuk shkrihen në këtë drejtim. Ja thon muslimani për muslimanin është sikur një ndërtesë, pjesët e secilës e mbajnë njëra tjetrën. Sikur kjo xhami mos ta kish pas një pjesë. A kështë mujtë në me falë dhe rishë në këtë gjemë? Për nëzot pjese për parë me jo. Bjen shi, bjen borë, frymë, erë, qështë shimë falë? Dhe dhëtë, në kështë mujtë me funksionu në njërë normale. Edhe si shëshni, edhe si kolektivitet, në nuk mundemi me funksionu në njërë normale, për deri sa nuk interesohemi për njërën tjetërën. Andaj, ka muaj të dërgjër të zërë, janë muaj të luftimit të sëkeqës. Janë muaj të luftimit të mënyrave të paletshme të atyre që janë se veprime që sënë dëgurë lëzër ne ka gjithë faqen e zezë. Për shembull, është kamata, është fajdja. Pikrisht në këta muaj, pejgamberi alayhi salatu wassalam, në muajin Dhulhijhe, kur e kanë bajt hutbën lamtumirëse, pejgamberi alayhi salatu wassalam në herë dhe për gjithmonë i ka shpallë luftë kamatës. Në ka shpallë luft, kamatës, asaj përshka këtë cilës në i sot së shëqri, jemi duke vujtë. Ma dje sot dhe zovem se ka pas arrestime nga policia përshka të fajtës. Në këta muaj ndërruar lëzër, ne mund të zhdukim, mund të plakim ato dyshimet, akuzat, shpifjet që i ka thonë kundër gruas në Islam. Ka thonë se Islami i ka bërë pa drejt gruas. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në hutbën e lamtumirëse, pra në muajin Dhulhijhe, që është një prej muajve të shenjtë, ka thonë se Allahu xhallahu ala ka urdhëruar për mirësinë ndaj gruas. Dhe janë jo muslimanë ata që kanë vërtetuar se nëse dikush
e ka kthyr dinjitetin e femrës, është Islami ai që ka kthyr dinjitetin e femrës. Në këta muaj ndërruar dozër, janë muaj të mshirës Allah të gjithë. Janë muaj në cilët Allahu mshirën e ti, e derë mbirodit e ti, ma shumë se kur dohem me parë. Ne, me rejnë Allah të gjithë, dhe të flasëm e khutbet kur vjenë radha, po në vetëm se, si shërbën, si ilustrim, po e përmendi dita e Ashurës, që është në muaj i Muharrem, pe janë vera e isa, për sëram thët, kur shë e gjërën atë dit, Allah u ja falë më katët e dy viteve. Vetëm një dit me e gjërën, Allah u gjëllë u alem, i falë më katët e dy viteve. Pastaj në rrë, dozër, në këta muaj, në qovë se këta janë muaj në cilët shumë fishohet shpërblimi. Këta muaj janë edhe një vrejtje, edhe një qortim për neve, se duhet të largohen për gjunave. Nga se, sigur që nuk është gjunahe i njëjtë, dhe bëhet të zënë në Kosovë edhe në mejtë, në vendin e shejtë, po kështu nuk është gjunahe i njëjtë, në qovë se bëhet në muaj, jashtë muajve të shejtë, edhe në muaj të shejtë. Në këta muaj, veprat e mira shumë fishohen, apo? Për një vepër të zënë, mund është me arrim një shpërblim dhe në 700 ose, ajë sa Allah të barëkuat e alë të shërën. Por edhe për gjunahe, vlejtë në shtimi me shumë fishen. Pra, është një vrejti për Allah në Gjellewala, është një këshil të dhe më mirë, që ne të largohemi, distancohemi prej mëkateve. Edhe për thumë, për të mëse zgjatë, në ruar nëse, në këta muaj shpesher në bjenë që dëgjojmë për gjanët cilat nuk janë vërtetuar atë herështë. Ne si musliman, duke ju referu Kur'anit, duke ju referu haditheve të Muhammedit a.s. jemi thirrur të obligum që me e besu për të shejt ato që Allah dhe i dërguar i ti i ka mërësu të tirë. Me e praktiku në formën që është Allah gjelluara dhe i dërguar i ti Muhammedit a.s. në ka mësu. Andaj në qovë se dikush e bon një veprimi cili nuk është në përputhje me fenë, është të zonë kundërshtim me fenë, disa për e tynë bestytnive që egzistojnë, vepra ti është e refuzuan dhe aje është ndërtuar të këllatë në nënkat, ka thonë për jamera i sa të sëmë, me ahdete fi emrina hadhe me lejse min të huarët. Kur shbën diqka që ne nuk e kemi bo, aje do t'i refuzohat vepra, pra nuk do t'i kështë shpërbim, por edhe në këndër të t'i këllatë në gjendë u alem, dhe më ndëshkohet, e lësë Allah në të barë dhe u talem, që Allah më në fërcu për veprat mire, e lësë Allah në gjendë u alem, që në këta muaj Allah më në dhëmë dhullet, që të shtojnë veprat e mire, të shtojnë në zimën e Kur'anit, të shtojnë për dikimin Allah në gjendë u alem, e lësë Allah në që Allah më në mësum, me pik edhe muaj në Ramazanit për shak se, këto dit, këto muaj janë një paralajnër, se veç jemi afruar muaj të madrëshën të Ramazanit, andaj lësë Allah në zëllohet që Allah me në begatu në vjesin e ti, e kule me të sëmonu, astagfirullahi, vërkëm, astagfirullahi.